Mirëmbrëma të nderuar televizikues, ja ku jemi sërish në emisionin ton Ekopolitik me mua Fatos Socholin. Kësa radhe kemi zgjedhur të flasim një temë që është me rëndësi për çdo qytetar, po sidomos për ata që kryen dhe aktivitet si përmarje dhe i paguajnë detyrimet buxhetit të shtetit. Dhe pikërisht duam të flasim për projekt buxhetin e vitit të arshëm 2023, por sidomos për paketën e re fiskale të tij. Dhe kemi titulluar pse ky rrebesh gjobash në buxhet. Arsyen do ta gjejmë në bisedën që do të kemi me të ftuarit tanë në panel. Dhe pikërisht me zotin Kastriot Sulka, ekspert i njohur i ekonomisë, zoti Sulka, mirëmbrëma, mesardhët në Ekopolitik. Mirëmbrëma. Me zonjën Eriola Hoxha, ekspert ekonomist dhe pedagoge. Zonja Hoxha, mirëmbrëma, mesardhët në Ekopolitik. Mirëmbrëma, faleminderit. Me zotin Eduard Gjokutaj, ekspert pran Altax, mirëmbrëma zoti Gjokutaj, mesardhët. Mesardhët. Dhe me zotin Fezo Subashi, gazetar dhe publicist, zoti Subashi, mirëmbrëma, mirëmbrëma, mirë se gjeta. Ndërkohë, regjia mund të na ndihmojë me tabelën e parë që kemi përgatitur. Zoti Sulka, do ta fillojmë me ju. Sa buxhet me fytyrë njerëzore është ky buxhet i vitit që po afrohet, por që qeveria brenda afateve ligjore të buxhetit afatmesëm e ka sjell pikërisht në tetor. Shko, ajo që vjetë re, s'pari mbi të gjitha njërë është mbi zotrimi i gjobave, i goditjeve. Rebesh gjoba që kemi quajtur, nuk po, e di. Është, edhe po të shikosh edhe titujt e VKM-ve të ndryshme që shoqërojnë këtë paket të parë, është e ndërtuar mbi këtë bazë, mbi këtë terminologji. Gjob për të, gjob për atë, jashtë zakonisht shumë pak mbështetje për grupet të caktuara. Për. Dhe kemi një kontradikt të jashtë zakonshme. Spari ne kemi një problem të madh, nuk është më problemi sektorial, nuk është më sektor, për shkakun siç kanë qenë më përpara vetëm papunësia e një grupi të caktuar apo mbështetja për një grup tjetër, apo për sektorë të ndryshëm, siç i kemi pasur me radhë. Nuk e kemi më të tillë. Ne kemi një problem i cili i atakon të gjitha fushat. Është largimi i njerëzve dhe nuk e kemi më me fuqi punëtore, po e kemi me popullsi tashmë. Po largohen, në masë. Dhe ky është problemi me cilin ne përballem. Nuk është më as çështja e rritjes së çmimit të karburantit, as këto janë të gjitha derivate. Në këto kushte, ne nuk mund të paraqitemi ndaj këtij lloj problemi duke qenë agresiv. Duke i thënë që shiko, s'mbaron me kaq kjo punë. Kemi edhe ca gjëra të tjera që do t'ju gjumojmë nga mbrapa. Do kemi gjob, sa herë që ti nuk vjen dot në kohë, kemi një gjob. Do vendosim shtetin, vazhdojmë akoma, kemi një 10 vjet që përdorim atë. Do vendosim shtetin se s'kemi pasur shtet. Dhe të tilla terminologji të cilat nuk është se kanë për të ndihmuar. Dhe kjo gjë duket nga shifrat, por ajo që është e prekshme. Domethënë tashmë u deshën rreth 7-8 vjet një luftë nëpër studie të ndryshme për të kuptuar ora po kemi një problem por na ikin njerëzit. Fillim fare filluan duke na, duke partnerët që kishim nëpër, si thua, nëpër debate, mundoheshin që ta zbusnin duke thënë që nuk është ne i problemi madh, ja do vëmë ca policë na thanë fillim fare, sepse janë ca agjenci nga këto të udhëtimeve, të cilët për arsye të ndryshme përfitimesh, ato kanë filluar që të na bëjnë gënjen njerëzit. Dhe nuk isha që e lehtë, nuk isha që si profesor. Po, filluan, munduan ta minimizonin. Nuk mund vazhdoj do të gjatë. Dhe kjo ishte për nga viti 2014, 2015, njëherë ishte ambasada franceze, pastaj u bën holandezët, pastaj belgët, tashmë e kemi komplet lamanshin problematik. Por që të mos merremi me këtë pjesë, sepse kjo tashmë... Gushtizën që ndanë në Francën me Britaninë e Madhe. Sepse kjo pjesë nuk është më problemi. Do të thënë kjo është ajo që neve shohim. Ajo që ne nuk po ndjekim është më pse po ikin. Dhe unë gjykoj që problemi kryesor është kjo që juve sapo thatë. Gjob, pra fëtyra jo njërzore që shteti po paracet me shtetarët e saj, edhe me njerëzit e saj. Dhe këtë loj sjellje, ne nuk mund të pranojmë do të si një zgjidhje. Nuk është zgjidhje. Do të vemi dhe do të kurremi dhe sot më kemi pasoja shumë të mëdha. Juve ju kujtohet, kur vetëm një vit për para, tham që do të korrigjojmë këtë pjesën e kësaj me ca nga Bangladeshi dhe me ca po, të ardhur nga... Po, ma dhe ishin edhe optimist, se po, menduan mos po, fuqia punëtore në kryet të një muaj, njerë i bën një emision televiziv kompanisë për kace, ku këshin vajtur këta nga Bangladeshi dhe vajtën mas një muaj për të pare, s'kishtë mas njeri atje. E tham që në fillim,
Nuk mundet që njëri që cili bën mira kilometra për të ardhur nga Bangladeshi deri këtu, nuk bëka dhe një ca qindra të tjera, e të shkoj atje ku është rroga, si ku se për ikon dhe këtë tjetëri këtu. Po. Tregujon. Dhe në këtë këndvështrimi, unë nuk gjykoj që është kjo zgjidhje. Një që kemi shkuar të këniveli 8.2% të inflacionit njërë, që ca do të bështi me gjobat, nuk mundet ta korrigjojnë këtë dhe skeme. Por duke i larguar nga shifrat për të mos u bërë dhe të bezdisur, ne duhet ta marrim problemin si një të tërë. Dhe që ta marrësh të problem, s'pari një shteti duhet jetë i paraqitshëm dhe njerëzor për ta. Pra i nuk duhet shikoj përballë, duhet ta ketë në krah. Ne nuk e kemi, duke përmendur vetëm gjobat për kace, ne nuk e kemi. Së dyti, kush është nga gjithë kjo grup? Unë preferoj që ta marrë këtë opshe në kuptimin e plot të gjithë këti magjistri të madhë të grupit të njerëzve. Nuk është më çështje e një grupi të caktuar. Sigurisht që rëndojnë më shumë për mua, për gjithë shoqërinë kur ikën një mjek në krahasim me njëri të pakualifikuar. Por tani nuk e kemi më as pa kualifikuarin për të mbledhur ullint. Dhe ky është një nga problemet e mëdha, por duke u larguar nga kjo çështje, unë do të preferoja që përveç kësaj, ne duhet ndërtojmë një skemë e cila të ndërtojë dhe shpresë. Por nuk si mund të jetë kjo skemë e shpresës? Së pari, e ditës në fund të tunelit. Duhet të korrigjojmë një marrëdhënien që kemi. Në gjithë botën, kjo gjë, po të shikojmë Gjermani, një shtete të konsoliduara, gjën e parë që ju dhanë qytetarëve të tyre është bonuse, mbështetje. Të ka ra ky halli, nuk ishte vetëm i joni, e pranojmë që nuk është vetëm para nga ne, për drejt në letër. Por ne do të mbështesim ty. Zoti Gjokutaj, bonuse dhe sigurimin e mbështetjes së qytetarëve nga ana e buxhetit të shtetit, thot zoti Sulka. Por nuk e di, më korrigjoni ju lutem, nga disa përllogaritje pavarësisht se qeveria tani e ka, si thua, rregulluar parashikimin e të ardhurave buxhetore përgjatë këtij viti dhe nuk thot më që kemi atë, si thua, suficient të jashtëzakonshëm, sepse gjithnjë ka korrektuar shifrat dhe flet tani me përqindje të ulta, ndërkohë që po ta llogarisim me planin fillestar të parashikimit të ardhurave të buxhetit buxhetore për këtë vit, dalin diku aty ket 480 milion euro më shumë për shkak të inflacionit. Kuptohet që është vetëm shkaku i inflacionit. Janë, mund të ndihmoj për një fytyrë më njerëzore ekonomia jonë. Presuri ta themi të ardhurë shtesë. Ekonomia jonë filloi të kishte probleme para se të lindin në 2-3 vitet e fundit këto çfarë ndodhen fatkeqësi natyrore apo shëndetësore. Realisht, vim nga një ekonomi që ka paqartësi në vizionin e saj dhe kjo shpreh sidomos te sektori i energjisë, i cili i mungon ajo lloj politike diversifikuese që duhet ishte bërë me kohë dhe sot të gëzonin frytet, për arsye se politikat janë bërë, por nuk janë përdorur. Dhe kjo ka ndodhur në shumë vite. Është një praktikë që ndërtohet në skema bazuar mbi ligje, të cilët janë parakoshëm, mbi strategji të cilat janë optimiste dhe nuk tregojnë realitetin, dhe natyrshëm ato kur testohen në terren, qoftë nga pushteti qendror, qoftë nga pushteti vendor, arrin të prodhojnë shumë pak produktivitet dhe hynë në atë nivel që rritja jonë ekonomike është thënë gjithmonë punon nën kapacitetet e saj me këtë çfarë ka aktualisht. Le pastaj që të gjeneroj atë lloj produktiviteti që të jetë e konkurrueshme dhe në lidhje dhe me efektin e putësimit, unë do gjykoj që largimi tashmë është për arsye ekonomike, pa diskutim, por më shumë është për arsyen e një tregu gjithmonë e të kufizuar në menunë e tij që ofron, nuk i përmbush dëshira dhe aspiratat e të rinjve që mbarojnë shkollime tashmë të mira, janë të mirë informuar mbi tregun dhe natyrshëm që e kërkojnë atë lloj aftësie për ta paguar më mirë tregu i huaj. Pra nuk është problem thjesht që ikin për arsye ekonomike punë pagë. Pra kemi dëgjuar shumë herë që pagat rriten dhe prap nuk arrin dot të përmbushet nevoja. Kështu që çfarë duhet bënte buxheti në këtë rast? Ne me kemi prezantuar një seri edhe analiza si qendër që buxheti duhet shikoj përtej bashkë me politikën monetare, për te i astyre momenteve aktuale. Dhe këtu kemi konsideruar futjen e politikave të lehtësimit sasior, apo diçka dhe më te që e cekët pak fare, të ofertës financiare direkte, pra çdo të thotë që në përmjet qeverisë... Pagesave të drejtë për drejtë, po, pra, në kesh, po, në letër. Kjo do të thotë që janë shumë fatura të cilat mbajnë peng tashmë bugjetin që janë të pronarve të vjetër, të përndjekurve politikë, të shtresave në nevojë dhe sot patëm edhe do kemi protesta
dhe të tilla që vinë në sinkron me atë që çfarë fytyre duhet të ketë buxheti. Pra çdo vit buxheti duhet të marrë një fytyrë, një emërtim. Në fakt këto 2-3 vite buxheti do të kishte fytyrë sociale, por nuk e pati. Viti 2022 pati një fytyrë investimesh kapitale 20% e buxhetit, afërsisht 1 miliard euro, vajtëm për infrastrukturë rrugore, shëndetësore, detare të tjera. Kjo do të thotë që në kohën kur nevoja është për konsum, në fakt ato shkojnë indirekt në konsum, pra arsye se dhe ato shkojnë një pjesë në konsum, por shkojnë shumë nga dalë. Dhe kjo duket që neve pas analizës kemi thënë që buxhetet nuk duhet të bëhen më elektorale, duhet bëhen buxhete për të përgjigjur nevojave të ditës me qëllim që të përgjigjen dhe sfidave për të ardhmen, se një buxhet i ndërtuar keq në një moment si ky do prodhoi efekte të shtuara në këto lloj shtresash në nevojë. Zënja Hoxha, zoti Sulka tha gjob. Ndërkohë regjia mund të ndihmojë edhe me grafikun 2, sepse kemi thënë disa nga ndërhyrjet në legjislacionin ton tatimor, por me gjykimin tuaj, pse kjo paketë fiskale vjen me këtë breshër të jashtëzakonshëm gjobësh? Në fakt, unë gjykoj që nuk është breshës i jashtëzakonshëm gjobësh. 10 fishimi një gjobe, 2 fishimi një gjobe tjetër. Më lejoni ta detajoj dhe ta mbroj idenë time deri në fund. Ju lutem. Buxheti i shtetit funksionojnë të gjithë e dimë, këtu jemi ekspert, në zërin e të ardhurave dhe shpenzimesh. Duhet të dimë që ekonomia shqiptare ka ardhur nga një luft në thonjza dhe do të shkoj në një luft tjetër të një dimri të vështirë dhe shumë të vështirë për shqiptarët. Nga lufta në luftë. Nga lufta në luftë dhe në një buxhet që unë e kam theksuar dhe do të riteksoj, i cili ka patur aftësinë paguese dhe likuiditetin që shtresave në nevojë apo paraplegjikëve, tetraplegjikëve, nënave në nevojë ka ofruar ndihma sociale. Këtu nuk mund të konsideroj që ndihmat sociale apo dhe pensionistëve kanë qenë në nivelin e duhur. Por fakti që vlen për të vlerësuar është që këto paketa të paktën kanë qenë në të njëjtën kohë me krizën me faktor të jashtëm dhe e mirë menaxhuar nga faktorët e brendshëm, sepse duam apo jo, ekonomia shqiptare është një ekonomi e brisht dhe si pasoj e luftës Rusi-Ukrainë, një luftë gjeopolitike, por pasojat janë të rënda duke filluar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës që është superfuqi botërore, në Europë, në Ballkan, madje edhe në vendin tonë. Edhe inflacioni që është absolutisht i lartë që po e përmendin kolegët, është ndër më të ultit në rajon, por të mos flasim dhe për inflacionin që Shtetet Bashkuara të Amerikës në muajin gusht ka patur në nivelet më të larta në të gjithë historinë e shërbimit të saj. Është historik më i lartë, është më i larti 8%, 8.1% i shtatorit. Dhe parashikohet në krahasim me 20 vitet e fundit. Dhe parashikohet që dhe vitin tjetër, sipas studimeve të Fondit Monetar Ndërkombëtar, të mos jetë në këto nivele, por të kemi një inflacion akoma më të lartë. Dhe në këto kushte, përse një breshëri gjobash për biznesin e vogël, më shumë se sa breshëri gjobash për të tre kategoritë e bizneseve, për të voglin, të mesmin dhe të madhin, unë e gjykoj dhe pa tjetër dhe ekspertët e Ministrisë Financave, që më shumë është në formën e edukimit financiar që bizneset të edukojnë të shlujnë detyrimet në kohë, kjo dhe në vijim të procesit të fiskalizimit, një proces është i lançuar, i organizuar nga qeveria shqiptare që patjetër që ka dhënë rezultatet e veta, por për të vendosur një shenjë barazimi ndërmjet bizneseve të ligjëruara dhe atyre që ende nuk janë të regjistruar, por në fakt fitimet për të formalizuar, për të luftuar evazionin fiskal, për të luftuar informalitetin, ta shohim në këtë këndvështrim. Por janë pak më të thelluara tek bizneset gjobat, pasi është vendosur edhe një masë caktuar për operatorin ekonomik, përsa e takon vlerës kesh që duhet të mbajnë në ark, kjo duke u përllogaritur me xhiron e qarkullimit vjetor të vitit të kaluar. Le ta diskutojmë këtë, zonja Hoxha, sepse është grafiku 3, lutem regjis në paketën fiskale. Ne kemi një tavan ditor, ju e thatë, të sasisë parave kesh, pra të paras letër, që bizneset... Dhe kjo, po, është në vijim të xhiros vjetore që kanë kryer bizneset. Kjo, toni, është anti-informalitet. Do më thonë, kjo ndimon në...
disiplinimin absolutisht financiar. Absolutisht kjo ndihmon disiplinimin financiar dhe të mos kemi shumë jo të mos kemi por të eliminojmë se ne vjojmë të jemi një ekonomi keshë, duhet ta pranojmë edhe me gjithë luftën e madhe që është bërë kundër informalitetit në çdo raport, por edhe duhet të parafrojmë dhe kërkesave të progres raportit dhe më të fundit të Bashkimit Evropian, të luftojmë korrupsionin, informalitetin, të zhdukim paratë kesh dhe këto unë gjykoj që janë mënyrat ndoshta jo të drejta për të gjithë bizneset, por është një formë që bizneset të edukohen. Nga ana tjetër, me të njëjtin breshërin, ne duhet vazhdojmë dhe luftën kundër atyre bizneseve që nuk janë regjistruar, por veprojnë me bilancë dyfish, sepse nuk është e drejtë që një kategori e bizneseve, ndoshta dhe bizneset më të rregullt, të marrin këto gjoba të majme, ndërsa fitimet e bizneseve që nuk janë të regjistruara, të mos përfitojnë nga ndihmat apo ndryshimet e taksave në varësi të kushteve të krizës ekonomike e financiare. Kur kemi një pjesë të mirë të kategorive të bizneseve që vijojnë të jenë informal, sepse këtë ka draft paketa, ky është sistemi tatimor, të mos agravojë dhe të mos shtrembrojë dy parimet bazë të tij, barazia dhe efikasiteti. Ka ardhur momenti që Shqipëria, qeveria shqiptare të ndërmarrë reforma të rëndësishme për të ruajtur stabilitetin e financave publike, që është një nga themelet e sistemit të taksave dhe tatimeve. Por si mund ta realizojmë me barazi dhe efikasitet? Nëpërmjet gjobave? Po edhe nëpërmjet gjobave, se ndoshta nëpërmjet dëshkimeve mund të bëjmë. Nuk është mjeti fundit, por është një nga instrumentet dhe mekanizmat për të vendosur një disiplinë financiare. Zoti Subashi, ju donit më njëherë të flisnit, ku po flisnim për rëveshjen e gjobave? Ja, unë do ta nisja një herë me atë të parë për buxhetin sa fytyrë njerëzor është. Domethënë kisha dy mendime. Duket njerëzor ju? Jo. Nuk ka ndonjë vend të botës që buxhetet që miratojnë qeverit kanë fytyrë njerëzore ose që qytetarët të qeshin nga buxheti. Asnjëherë, nuk bën vakime. Mirë, të ndihen të ndihmojnë. Vështirë, është e pamundur. Do është raste kur do zoti kësaj radhe kemi ndonjë buxhet elektoral, me që kemi zgjedhje dhe buzëqeshim ndonjë çik në një zonë ku të bëhet më shumë financime. Po buxhet do të thotë zgjedhor doni thonë. Patjetër, nëse duam që të qeshim për atë zonë, po që të ketë ndonjë buxhet real që të përputhet, të jetë bilanci midis nevojës dhe realitetit, vështirë të jetë në çdo vend. Pra kur nuk është balancimi i një buxheti në asnjë vend, besoj me profesorit do të jetë në dakord me mua që ka qenë pjesë që të gjejë një buxhet që të plotësojë të gjitha nevojat. Asnjëherë, domethënë nuk kur kënaqesh. Në mësa kënaqet fëmia jonë në shtëpi, jepi për ditë, përsëri ka nevojë, pra dhe buxheti, se dhe vetë ekonomia jonë ka nevojë, pra shumë vështirë. Dhe vështirë. Po na ikin njerëzit, sepse ata zotë. Tani, po boshatisin. Ky është një tjetër problem dhe nuk duhet ta lidhim thjesht se është buxheti nevojë e buxhetit pse ikin njerëzit. Është tjetër gjë ajo, ta diskutojmë. Po nëse do flasim tani për rrebeshjen e gjobave, është një çik kontravers. Është si ta them ky një problem edhe nuk jeni dakord që ka shumë gjoba. Shiko, unë jam edhe jam dhe si jam dakord. Është një soj si të kesh dhe gurin në qafë edhe litarin jashtë. Pra, këto ky lloj paket fiskal me këto gjëra ka dhe gurin i qafë dhe litarin jashtë. Ose edhe shkopin dhe karrotën. Dhe shkopin dhe të dyja gjëra, po unë të them që gjunë në që ka dhe shkopin. Nuk shkopin karrot fare, vetëm shkop. Ta që do të thotë. Gjob, po aq më pak që nuk gjej besoj që ka 30 vjet që nuk besoj në një vend të botës me sa kemi studiuar që gjobat janë pjesë e politikës të paketave fiskale. Vështirë është. Nuk është. Pjesa e paketave fiskale janë sistemi taksave. Pra dhe kjo, dhe kanë unë profesorat e ekonomisë në vendin tonë, me gjithë kritikat që ka mundaj tyre, qofshin akademik dhe akademik, por e kanë thënë vite më përpara që shpatullat e qytetarëve dhe biznesve tanë duhet, nuk janë aq të forta për t'i mbajtur këto taksa. Pra duhet jenë të kujdesshëm qeverit në vendosjen e taksave. Do me thënë dhe ata që bëjnë politikat fiskale në bërin takse. Pra thjesht nuk besoj se formalitetit luftohet vetëm me taksat në dëgjë, përkundaj. Por aman, kemi të vendërgjeshëm që faktikisht kemi par abuzimet më dha. Miliarda euro nga oligarka, biznesmenvejn të fuqishëm që nuk kanë paguar tatime. Pra, proporcioni i raportit midis atyre që paguajnë dhe atyre që s'paguajnë është shumë vështirë. Pra, sidomos për bilancën e trukuar. Është mekanizmi i durr. Është mekanizmi i durr. Sistemi i gjobave nuk është i duri, por është i domosdoshëm. Pra, është një keqje domosdoshme. E keqje domosdoshme. Se si do zbatohet, është më e rëndësishme se sa keqje domosdoshme. E keqje domosdoshme është e pamundur të kemi një fytyrë të rësisht njerëzore dhe të bëjmë njerëzit të qeshur. Buzqeshin. Pak, më vonë tani qesh. E para një herë, unë nuk them që nuk ka luftë. Nuk ka njëri që nuk e thotë të. Më thëmë që nga ata që janë mëndjet brillante, me atë punë po merë. Deri të njerëzit që e paguajnët. Aty është lufta. Problemi është qarë bënë qeveria që të zmusoj këtë efektin e luftës. Më thëmë, unë nuk po themë pëse nuk japin, ma i sa që po japin Gjermanët.
Po konsolidohet në ta marrë njërë me këtë luftën njërë unë njërë se... Fiskos, thotë, zonja... Po. Se kemi qënë kohën, qënë 13-ën. U thamë, do të regulojmë punën e... tyre sigurimeve shoqërore, se po na shëmbet buxheti. Nuk u shëmbet buxheti. Ja ku jemi dhe sot. 12 vjetë më mbrapa, po isoj, nuk u shëmbet. Pa këto lloj janë terminologji që nuk funksionojnë. Po ta marrim më konkretisht, me qenë se kemi ardhur për audiencat, se po të jetë puna pastaj. Po, jo, na e kuptoi qytetari. Lufta është logjikën e buxhetit edhe të ne natyrisht fiskale. Kemi impaktin nga ato, nuk e mohon njeri. Po jemi më të largtit. E hanë njerë ato që janë aty afër. E hanë dhe gjermanët, por po reagojnë. Qeveria ata kanë djama, ata kanë nivele rrobash. Nuk po them se nuk e japim isoj, por në përqindje duhet ta japësh isojëre. Unë nuk po them se nuk i jep edhe ti 2000. Por në përqindje ti duhet t'i japësh isoj, se isoj e vund dhe ky, apo i rritet edhe këtij çmimi. Për të mos thënë që po e japim në përqindje. Më mirë, unë po të flas një çfarë bëjmë, pastaj se çfarë themi me llafe, këtë po flasim. Sa u rrit? Me 10% u rrit ndihma ekonomike. Tani që po flasim herën e fundit. Ë, është fytyra më e prekshme nga kjo. Kjo është e para. E dyta, e njëjta terminologji me emigracionin, e mohuam. Jo, mos është e vërtet, s'kemi emigracion, thamë. Shteti, po të shikosh. Dollën dhe figurat atje dhe fillon bërë edhe ironi në televizor. Tani e pranojnë gjithë. Problemi është që të kanë kaluar ca kohë. Edhe nda emigracionit u tha njëta shprehje, edhe polakat po ikin, thaj. Po, mërë po ikin. E para nuk po ikin kështu si shpër na ikin e. Sepse flasim në përqindje ndaj popullsisë. Po ikin shumë pak në përqindje. Po ikin dhe italian në Gjermani. Me herë më pak në përqindje popullsisë. Por ne po flasim për sa na... Ne na gryen, neve ka ardhur puna, që ne na ikin më shumë mjek se sa prodhojmë mjek. Dhe kjo është për të vënduar në kokë. Shumë shpejt ne jo që nuk do kemi më njerëz si do na bëjnë, kush do na bëjë gjithë para. Ne i rikuperojmë ata që na largojnë. Por nuk e kisha te kjo, se kjo është ajo që e shohim. Ajo është si i përgjigjemi. Konstatime, të kuptoj profesor. Po, konstatime. Ky është konstatim. Duke qenë konstatime, jo vetëm ju që jeni profesor, jeni i prekni, po këto konstatime i ka dhe qytetari. Po, ajo që duhet t'japi kjo studio, dhe ajo që duhet të rekomendojmë, jo thjesht ja, besoj se edhe vetë qeveria i di. Por është diçka tjetër. Se ka pranuar. Në momentin kur nuk e pranon, ti nuk e njeh problemin. Shikoj, nuk besoj se ka ndonjë qeveri që i pranon kritikën. Jo, kritikën më problemin. Ose të pranoj realitetin. Ose të pranoj realitetin. Më vjen keq tash. Ku një kritikë është? Edhe një tjetër. Ja ta mbaroj. Ja ta mbaroj argumentin unë njëherë aty, njëse po flasim për ta mbaroj zoti. Ishte problemi sektorial akoma. Të rinjt për polakët ishte e dhimbshme. Çfarë bën? Hoqën komplet tatimin mbi pagën. Çka do të thotë që ti arritë me 20% direkt rrogën kudo që ishte një i ri në punë deri në 35 vjeç, kudo që ishte në privat apo në shtet, i rritesh me 20%. Nuk është ide e keqe. Ishte. Kroatët bën të njëjtën gjë. Pra ndërhyn. Ne e injoruam, ne thamë jo, nuk është e vërtet. Nuk ndodh kjo gjë. Erdhëm sot që jemi në këto kuota që po flasim. Pra, duke folur dhe duke relativizuar të keqen, ne po vim në situata që na dëmton dhe jemi po thuajse të pashpres. Relativizimi. E fundit, po ju lutem mbarojeni zoti. Po pastaj zoti Subash. Dhe e fundit. Po flasim që duam të bëjmë shtetin ligjor nëpërmjet gjobave. Sepse duam t'i bëjmë të barabartë, thamë, ha? Kjo ishte. Po çat barabartë është, ne po bëjmë amnistin. Ne po themi që të bëjmë një amnisti fiskale ku të gjithë ata që se kanë paguar prej kaq vitesh, shteti t'i thotë që s'ka gale, që se keni paguar. Ama aty që t'kam kapur, unë do t'vej gjobën. Ky tjetri që e kam qefur prej kaj vitesh, këtë do t'a falë. Qa barazi është kjo? Më falë të shi, ku ishte shteti këtu? Po pse duhet jemi kajtë e igrën e vendaj kësaj? Dhe zakonisht e dikush e ha. E ha jo marxha e shtresës mesme. Ata janë të zakonshëm që shkojnë, paguan e izotëria. Sa herë që i vjen puna, ha? Këta që janë freelancer, ha? Shkojnë e paguajnë. Mi po ndodhë për shumë arsye që nuk e ka paguar në kohë, edhe i futi gjobaj. Kurse kur vjen puna për këta pjesën tjetër është si punë dividendit. Sa të mirë që u treguam me dividendin atë koneve? Taksa mbi kapitalin që e përgjysmuam edhe jo, ishte... Jo, po ku ishte këtu barazia? Pse jo për mua duhet ishte 23% mbi të ardhurat? Ndërsa mbi fitimin e mirëfill të ati tjetit ati e vajta ja bërë... 8%. Nga, kjo ishte barazia e shtetit? Duke respektuar, profesorin për të tëra konstatimet dhe çfarë hodhi në debat në këtë tavolinë, e vlerësoj mirë kuptoje, njoh prej vitesh, është diçka, jam mish, por duhet të them diçka.
thjesht jemi në konstatime dhe konstatojmë nuk japim zgjidhje. Ne ndryshojmë nga çdo vend tjetër i botës. Se kam thënë vetë disa herë në këtë studio. Pra ne nuk kemi vetëm qytetarin e varfër, por kemi edhe shtetin e varfër. Pra në qoftë se do të themi, ne duhet kemi nuk është gjetje duke të kërkuar vetëm na japi lek shteti. Ne nuk gjejmë dot zgjidhjen. Pra në qoftë se profesorët, akademikët, ekonomistë i dëgjojnë as i dëgjojnë, po të paktën sot duhet të japin se çfarë zgjidhje, nuk është zgjidhje që ne shteti na japi 2 lek. Pra ne mësojmë që shteti na jep lek, kemi mësuar, është një parim i shqiptarit, japim 2 lek. Se mos i referohesh asaj që thashë. Mbaro, jo, stashun gjithë. Jo, jo stashtu. Stash këtë. Jo, jo nuk të njëjtën ndërhyrje. Stash kërkoi rekomandimin. Të njëjtën, jo, po, të njëjtën ndërhyrje që bëri polaku tash. Pra, jo, kurse unë po e shoh. Ndërhyrje me politika, jo me sish ndërtuar mjaft vende që kanë dalë nga lufta. Le të referohemi Gjermanisë kur ka dalë nga lufta e dytë botërore shkatëruar. Pra njerëzit punuan pa rrog, u anjohetën vitet e punës e diçka tjetër, mbas 20 vjet e kanë marrë lekët, pra ndërtojmë shtetin. Pra ne nuk po orientojmë se duam lek, ku do të jemi sferë prodhimit, ku do hidhim. Njerëzit po ikën se s'po nuk ikin për lekët. Dhe diçka tjetër më. Ju lutem, pak pra, ne si parim kërkojmë, duam, po nuk dim çfarë duam. Pra të kërkojmë thjesht vetëm lekët ose për të hedhur situatën nuk është ajo që kemi detyrë, është një zgjidhje çastit e momentit, po prak. Pra në Amerikë ka një shprehje thotë tjetrit, jepi një mundësi të gjuaj peshk, jo një peshk, për të ngrënë një peshk. Pra më duket se ne si qytetar mjaftojmë të kënaqemi të na marrim një peshk, po jo të gjuajmë peshk. Po. Ky shtet, kjo qeveri, gjitha qeverit për 30 vjet nuk po na japin mundësi të gjuajmë peshk, nuk ka mundësi të punojmë. Regjia koha është Tiranë më bën me shenjë që duhet të mbarojmë sepse erdhi momenti për mesazhet publicitare dhe do të themi me njerëz zoti Gjokutaj, juve do ja u jap fjalën në pjesën e dytë të emisionit. Ndërkohë neve ende po diskutojmë, por zoti Gjokutaj, juve e kërkuat fjalën, ndërkohë regjia na japi grafikun 4 se po thoshin edhe me zonjën Hoxha duhet të sqarojmë diçka lidhur me ndërhyrjet e paketës fiskale 2023. Zoti Gjokutaj? Po atëherë unë do të bëja një koment për mbledhës në lidhje me gjobat, pra një regjim optimal i ndëshkimit do të ishte ai që do të korrektonte më së pari nisur nga momenti nëse do të kishim një zbatim korrekt të ligjit, pra janë ezauruar hapësirat e administrimit tatimor, kemi nivel korrupsioni më të ulët, kemi një politik të harmonizuar dhe jo të ndryshuar shpesh dhe të paparashikueshme. Kemi një moment në të cilin proceset të tilla si fiskalizimi kanë hyrë në një konsolidim të caktuar dhe në kushtet kur të gjitha këto bëjnë në kresh me njëra të përleshen me njëra tjetërën, pa dyshim që ky ligj që vendoset tani nuk të falë, s'fal as gabime të bëra nga pakujdesia apo gabime të bëra në punë e sipër, dhe është momenti më i pavlefshëm për të zbatuar gjoba, për arsye se edhe gjobat vlerën e tyre e marrin brenda një konteksti, e marrin si porta e fundit e cila në momentin që janë ezauruar gjithë instrumentet e tjera të administrimit, të politikës dhe ka një mirë pranim që ambienti tashmë i biznesit ka hyrë në i pajtushmëri vullnetare të tillë që më shumë deklarojnë vullnetarisht dhe më pak janë evador, atëherë mbi bazën e sistemi i risku, i cili nuk duket asgjikundin institucionet tona, bëhet një peshim, ka formula të caktuara për të ndërtuar nga ndërkombëtarët, sa është probabiliteti midis detyrimit papaguar dhe eventualiteti për kryer evazion. Dhe këtu vepron dhe elementi gjobës që parandalon kryerjen e evazionit dhe korrekton sistemin nëpërmjet një marzhi të caktuar. Pastaj mos harrojmë ka një përvojë. Në vitin 2015 diku probabiliteti i vendosjes së gjobave në raport me detyrime të tjera, pra nuk mund të tejkalosh disa fish këtë. Ndoshta unë kam analizuar, kemi bërë një analizë, a është momenti për të rritur gjobat apo jo? Ky është një çast që duan të friksojnë tatin pagusit, por në këto momente që janë lënë shtigje për evazion ende nuk janë mbyllur, për arsye se evazioni te ne është bërë me seri, po asnjëherë s'ka qenë konsistent dhe i qartë. Kemi një njësi anti-informalitet të cilën po ta pyesësh direkt, nuk e di se sa është evazioni tatimor. Dhe në qoftë se nuk thuhet sa është evazioni, nuk e di vetë njësia. Ti nuk po duhet të thënë zyrtarisht se të gjithë mund ta llogarisim, se ato janë llogaritje me formula, por bazuar mbi dimensionet e informalitetit dhe të evazionit, përballen dhe forcat alokojnë burime dhe ndërtohet një politikë e mirë strukturuar gjobash. Ndërkohë gjobat ndoshta mund të vlejnë, nëse do futet në lojë amnistia fiskale si një moral që ne s'u falim më, por këto janë çika amendcime. Doja në fakt të pyesja pikërisht këtë zonjën Hoxha, sepse zonja Hoxha juve edhe në pushim e kërkuat që realisht të përqendrohemi dhe keni të drejtë mbi mesazhin ose moralin apo logjikën e ndërhyrjes së paketës fiskale të vitit të ardhshëm. Dhe
e përmendi pak zoti Gjokutaj, po më përpara dhe zoti Sulka, ju e dini që fal plas gjithnjë për amnistin fiskale i fortë, në kuptimin që një shteti konsoliduar dhe ju me të drejtë thatë që nëpërmjet faturës fiskale online, fiskalizimit, neve po përpiqemi të forcojmë situatë strukturat tona tatimore. Por nga ana tjetër, edhe përgatitemi të falnim, që është kjo amnistia që projekt ligjin qeveria e ka bërë gati, që në qershor, ju e dini, edhe po themi, unë nuk të falë, sepse të vë një gjobë që tani e kam 10 fishuar, dhe unë po e letëzoj 10 fishuar gjoba për bizneset e mëdha, të regjistruar për tatim fitim dhe të vëshë, nëse për herë të dytë nuk e lëshojnë faturën. Do të ketë penalitetet të tjera. Ndërkohë që, më falni, edhe një konsiderat dhe me njerë juve të shpjegoni. Është gjoba më e lartë që është parashikuar ndonjëherë për bizneset në historinë e pas tranzicionit, pra në këto 33 vite. Kjo është konsiderata ekspertë fushës. Kjo është e përfshirë dhe në relacionin që ekspertët e fushës kanë cituar 13.000 euro, ndër gjobat më të larta që është parashikuar në projekt buxhetet e historisë të Shqipërisë. Nuk kemi parë në njërë, që nga ekonomia e centralizuar deri tek ekonomia e tregut të lirë që jemi sot. Pse kjo gjob ka që madhe, e stërmadhe, super gjob të gjojnë? Pse kjo gjob ka që madhe dhe si do t'i rëndoj biznesit? Po mendoj që një biznesi konsoliduar në shekullin e 21 nuk do t'ja lejon të vetes që dhe në kushtet kur shteti po përpiqet së bashku me aktorët ndërkombëtar që operojnë në vendin ton të rrisin nivelin e formaliteti duke luftuar informalitetin dhe invencionin fiskal. Profesore, nuk besoj se kemi biznese të konsoliduar në Shqipëri. Nëse është problem në shtetin ton, në këto 30 vjet, më problem është se nuk kemi biznese të konsoliduara. Pra, fakti që profesori i bërë një konstatim që luft, në momentin që ndodhi një luft, pra në dha një tërmet, në ndodhi një pandemi, dhe shumica bizneseve falementuan, s'kishin as një mjete sigurimi, s'kishin as mjete rezervë, as fonde, as gjithë për milion. Pra, nuk kemi konsoliduara. Dhe arsyet janë të përgjithë. Mendoni që gjithë kjo situatë, pavarësisht se kishte suportin financiar të shtetit me anë të paketave, i gjeti bizneset të papërgatitur në rastë ndodhë një strembërimi ekonomisë? Jo vetëm janë të papërgatitur, po në qofë se themi për bizneset e madhe, unë do të qua jam në dakord, se quet vetë korrigjim, pra arsye se dhe bizneset e mëdha, lekët që kanë, ose janë deri diku që mund të ecin me këmbët e tyre, janë se kanë marrë lekët e shtetit, janë nga përpët nga buxhet. Nuk kanë vetë korrigjim, shteti vetë korrigjim. Jo, kjo shteti është korrigjim. Qeveria bën një vetë korrigjim se parat u ka dhënë bizneseve të mëdha 5-6 vetave. Pra në Shqipëri bizneset kanë bërë para jo me lekë të tyre. Ta përfundojmë. Nuk e dia do ta rrijon korrupsionin më shumë. Jo. Po, i jep një armë shumë të fortë tatimorëve për të bërë më shumë korrupcion. Do dalim aty. Se gjoba e madhe këtë. Ta theksoj edhe këtë edhe një herë me forcë. Pra, kur flasim për biznesin në Shqipëri, të jemi të sinqertë. Ti themi qytetarit realisht dhe drejt. Pra bizneset që quajnë konsolidora dhe ecin në Shqipëri, nuk i kanë lekët e tyre. Kanë marrë lekët nga shteti. Pra janë lekët. Jo vetëm kjo qeveri, me 10-ra edhe qeveritë të tjera, sa u bë 10-15 qeveri, nuk e di sa u bën këtë periud, nga për ekonominë e tregut. Pra kush nuk bën ndjep lekët, jep koncesion, jep lekët, merr me taksat tona dhe ai nuk ka paguar. E kupton? Dhe kanë miliarda e lekë pa paguar. Asi qeveri s'ka bërë super gjob të tillë. Tani po kemi moralin arsye. Masë qeveri ka thirrur mendje, sore unë kam dhënë miliarda. Ti jo punën që s'ke bërë, po s'ke as faturën as punën tënde që ke bërë. Do të thashë logjik. Ta shikojmë zonja Hoxha. Se unë gjukoj që është një instrument, nuk ka problem, debati i paraprinë të gjithave, mirë kuptoj zotrinë, se cili ka opinionin e vetë, më lejoni në vijim, që është gjobë relativisht e lartë në kuadrin e zbatimit të politikave. Pse është kaq e lartë? Pse është kaq e lartë për ta bërë biznesin shqiptar të ndërgjegjësuar që të paguaj detyrimet dhe taksat në kohë reale. Unë vazhdoj të mësoj që ka ardhur koha që të mos rrim me mendimet që nuk ka bizneset konsoliduara, të mos rrim me mendimet që me gjobat larta nuk mund të kemi një edukim financiar, por në një mënyrë të baraspeshuar, edhe qeveria, edhe biznesi duke i zbatuar secili të drejtat dhe detyrimet e tyre që lindin nga marrëveshjet e përbashkëta, të edukohen dhe të shlyejnë detyrimet në kohën e tyre. Zoti,
Ndërkohë, pjesë e rëndësishme e gjobave që ju i quani relativisht larta, është dhe hartimi i një kuadri ligjor të mirëfillt për sa i takon individëve në Republikën e Shqipërisë që janë konsideruar me të ardhura mujore mbi të ardhurat mesatare. Aktualisht Ministria e Financave në bashkëpunim me Drejtorinë e Përgjithshme të Tatimeve njësisë speciale do të identifikojnë të gjithë individët shqiptar punonjës të administratës shtetërore ose jo në biznese private në mënyrë që kemi dhe një taksim të drejtë dhe progresiv, sipas nivelit të ardhurave, ashtu të vendosen. Se mund të kenë 2-3 punë dhe sigurojnë. Për sa i takon deklaratës individuale të ardhurave, është bërë një ulje gjobe, e cila është e vogël në krahasim me ato, nga 5000 lekë që ishte aktualisht deri në shkon në 3000 lekë. Pas kemi ulur diçka të pak. Për të identifikuar të gjithë. Zoti Subashi, po shkurtë, lidhur në dy probleme. Un jam me atë që tha zoti Gjokutaj se kjo është një element gjë për të mbuluar korrupsionin, por shpik element të rit korrupsionit. Shiko, ne jemi vetëm vend në gjithë botën, pra kërkojmë një biznes të ndërgjegjësuar që të vetë deklarojmë. Pra ne duhet vetë deklarojmë çdo gjë, më mos lidh gabo. Po sistemi i tillë. Sistemi i tillë. Atëherë ç'bëj dhe duke bën këtë dhe me që ne vetë deklarojmë ai thot i rrisin gjobat. Po në fakt ka ardhur që ne duhet ndryshojmë diçka të ndryrim të sistemi. Un jam atë që than të dy zotrin, pak a shumë dhe profesori dhe Gjokutaj. Duhet të ndryshojmë të sistemi. Pra nuk mund të hapësh biznes një individ me deklaron, që ai ka një biznes dhe punson një njerëz, deklaron një njerëz, ti vjen gjyq. Pra në momentin kur ne japim licencë, i japim një licencë për të ushtruar një veprimtari, qoftë tregtare diçka tjetër, ne duhet i planifikojmë atë zotëri, siç ka shumë vende të botës se planifikon se sa do një restorant, se sa venda do një bar kafe. Pra, në qoftë se ky nuk bëhet ky planifikim, atëherë mbi këtë bazë pra, në planifikim do të marrë. Kontrolli tatimor i cili po pra, pikërisht bazë riskut evidenton po, të gjitha ato dhe normal duhet kishte funksionuar risku. Kjo tregon që risku, menaxhimi i riskut në administrat është në nivele ende të pazhvilluara, pavarësisht se ekziston si program dhe mënyra ashtu të si të qasja vizioni. Njënga, po. Vizioni i administrasë tatimore ka ngelur ende maksimizimi të ardhurave tatimore. Në fakt duhet tjetë si gjithë vendet që duan të ecin përpara, ngushtimi i evazionit tatimor dhe kjo është matja më e mire performancës se çu është ndërtuar administrata bazuar mbi funksione, të cilat duhet performojnë secila mbledhja për mbledhje. Ajo tjetër raporti midis dëshirës për të bërë biznes, pak shumë ju lutem se duhet të jepja raporti midis dëshirës për të bërë biznes. Me realitetin dëshirës për të bërë biznes. Kemi dhe shteti është akoma me idenë për njerëzit që duhet të bëjnë biznes, të stimulojmë. Mjafto me një euro dhe shko regjistro në QKB. Me mundësitë reale, më duket se këtu politika tatimore duhet hyjë. Pra për të bërë risk. Zonja, shumë shkurt i lutem se për ta vijuar tek mendimi i zotit Gjokutaj, maksimizimi i ardhurave nëpërmjet sistemit tatimor. Raportet Instati, Eurostati kanë dalë me shifra zyrtare që Shqipëria mban vendin e fundit në rajon për të ardhurat e mbledhura nga detyrimet tatimore dhe të taksave të çfarëdo lloj kategorie në vendin tonë. Ndoshta është një nga mënyrat më të mira për të mbledhur të ardhura në buxhet në mënyrë që ti rialokojmë dhe buxheti ka ndryshuar shumë. Zërat e buxhetit rialokohen 3-4 herë në vit, gjithmonë në për sa i takon shtresave në nevojë, por të mos flasim dhe të mos krahasohemi me ekonomi shumë zhvilluara si Gjermania apo Holanda. Të flasim për ndryshimet që ka pasur dekadën e fundit, duke qenë në qendër individi, edhe pse dekada e fundit ka pasur kriza të njëpasnjëshme që patjetër që do godasin qytetarin dhe buxhetin familjar. Tek informaliteti, tek fsheja e të dhënave, tek bilancet e dyfishta, një pikë shumë e rëndësishme është përsëri gjob dhe unë do ta theksoj, penaliteti shkon në 200% për entitetet juridike të cilët nuk deklarojnë punonjësit apo nuk deklarojnë pagat reale të tyre. Për entitetet e tjera, ose jo juridike, domosdoshmërisht gjoba shkon në 100%. Dhe kjo është një mënyrë për të ligjëruar faktet dhe ligjet dhe për të luftuar evazionin fiskal. Se dhe Sulka, ju thatë gjob, këshu e dhe nisim diskutimin, dërko kemi një dyfishim të një gjobe, që sa përna e përmëndi Zonja Hoxha, më përpara për shpjegonim pse u djetë fishua një gjob tjetër për biznesin. Foli dhe për diçka që do shta është me rëndësi të diskutojmë, rialokime të shpeshta për shtresat të nevoj. A gjykoni që preket shumë të shpeshta, që përbën dhe problem për kredibilitetin e buxhetit tonë, dhe këtë si problem na e ka dhënë madje edhe progres raporti i fundit. Janë të tilla që e kanë justifikuar ndihmën reale ndaj shtresave në nevojë në këto kohë vështira, rialokime tha, në kuptimin që ke dyshuar me akt normativ fondet
e një periudhe ushtrimore, qëllimisht që të ndihmosh stresat e nevojë. Besoj kjo ishte ideja që ta diu. Edhe pyetja ime është kjo, realisht janë ndihmuar këto stresat e nevojë në gjykimin tuaj si ekspert i punësimit dhe i çështjeve sociale? Shiko, tosi që ti marrim gjërat me radhë. Ajo që un kam merak një rësht që të kuptojmë që ne nuk po bëhet fjalë që do marrim aq sa po merr Gjermani. Mos bëjmë tash rolin e njeriu që gjëja po konfundojmë termat. S'po kërkojmë të më. Por përqindjen ti s'ka arsye pse të mos e bësh. Sa që arrita ai atje dhe i bie që të arrisim me 2000 se aq e ka ai të ardhurën e vet, ajo është baza e 200. Po ti duhet të arrisë me 200. Për të mos thënë që duhet të arrisë në një pikë më shumë se të intereson, se po ikin njerëzit. Ke më shumë të varfër një herë në radhë. E para një herë kjo. Dhe të mos bëjmë tani sikur nuk po e kuptojmë që bëhet fjala për të tilla marrëdhënie. Sepse të njëjtën gjë kemi bërë me relativizimin e të keqes, kemi kaq kohë që po themi. E nisëm me kanabisin. E mos edhe atëherë kemi pasur kanabis është, në Lazarat. Duket se është kjo. Ja ta mbaroj. Paket, po ende s'ka. Kishim janë në diskutim. Kemi edhe ju kishit ta atëherë përpara Lazaratin dhe e bëm gjithë Shqipërinë. E pastaj vazhduam me radhë me të keqen. Një e keqe e vogël tu e bën më të madhe. Pas ka emigracion në Poloni, s'ka pse të mos ket. Kamër ka, po cili është roli që po bën shteti më? Këtë po themi ne. A ndërhyn shteti te kjo gjë apo e kanë rënë të lirë? Ti nuk mund të shkosh tashti dhe të bësh rolin e njeriu që hokatar kur ke nevojë për investime dhe shkon në Itali dhe i thua hajde në juve investoni se s'ka sindikata në Shqipëri. Tani vetëm mafioz vinë për të tilla kushte. Pse biznes serioz nuk e ka ndërtuar biznesin ai që ta bëj me njerëz pa sindikata. Pra, ajo që po themi, edhe kur themi që duhet ta shikojmë pyllin se po merremi tani gjithë ditën me drujtë të veçantë atje. Duhet shikojmë njerëz që ora njerëzit po largohen sepse nuk shikojnë tek shteti që e ka ndër mend të më marrë mua në konsiderat. Nuk e ka fare më fund rat dakord. Ajo gjëja që un kam dhe që është e pranuar tani, është që në qofë se para një 6-7 vjetës, kur mblidheshin me për të tavolinat, mundoheshim që për sektor të ndryshëm të ndërhyesh, njerë ndërhynim për të rinjt, njerë ndërhynim për sektorin shëndetësor, që pëngeleshim. Tani e ke thuaj se tërësor problemin, e ke që nga njerës të thiesh fare pas një lojë kualifikimi, deri tek si nivellet, po, masi. Po, dhe problemi dytë që po kemi, është që ne po përfitojmë nga kjo shtresë e varfër. Pra, kur ti rritë çmimin e qumshtit, i ke marrë në buxhet atë shtesën tjetër të taksës, këtë po themu nga kjo shtesë që ti more qyl këtë radhë, nuk e more asë sepse punove më shumë si ta ti morë, asë e ishe efektiv, thjesht u rritë çmimi, u rritë edhe taksa për katëse, që e pagovi e i varfër. Tani të lutëm shumë, nga kjo sasi, kthej këtit, sepse janë 600.000 tani, pensionist, mos bëj tani që unë porris me nivelin e inflacionit, çka do thot që ai merrte një kile, do marrë një kile. Nuk po jashton. Për më tepër që tani ka vajtu 8.2, kur thamë për po, inflacionin për katës, po, të dhanat e fundit të instat. Pra, u bë kërka. Dhe neve kemi arritur tani që mos prit që dalin dhe do dalin gjithë në për greva. E para njërë, sepse ju ka vajtu vërtet. Po, e përmëndi e madje dhe... Po, e dyta sepse do shkojmë në fushatë elektorale. Po. Po kishte dy, invalidë, po. Ishin edhe invalidët, ishin edhe arsimtarët, apo jo. Do kesh me radhë. Sepse po shkojmë në fushatë elektorale, e din njerëzit që një ato forcat politike janë të interesuara për këtë punë. Mos prit nga kjo. Ajo që të ka vajtur tani është që ti duhet ta marrësh të tërën. Siç e ke piramidën për kace, duhet të fillosh ta ngresh. Në të kundërt, problemi nuk është më ky që po trajtojmë tani. Dhe treta që është shumë e rëndësishme, ti kthehemi përsëri. Mos bëjmë si ku po bëjmë tani atë rolin e për shteti këtë punë ka, të vëri gjoba. Po mërë po, po të vëri gjoba. Por për para se sa të merresh me atë hallëxhiun atje, që ka bërë atë kotecin dhe ja vure me vrape kape atë atje, dhe s'pas ke parë disa kate të tëra, nga këto gradacelat që ke ndërtuar tu, po njëta gjë ndodhe me këto. Pra ti, me vrap që t'ja bësh 23% këtyre pagatorve të shkret, ndërkohë që vajte... Shkresa e mesme në shumë që po, preket. Pa, me marak të madhë, sepse por nuk ka dy boka dy punaj. Po thyshin qyrë. Përmëndet dhe zonja. Po thyshin qyrë që bënë, promovoj. Do vim të kajoj që do t'a promovosh. I detyruar që t'a promovosh që kjo të të bëj 2-3 punë,
se s'kan kusht i bëjnë më. Kemi ardhur gja në atë. Dhe ti me vrap ndaj atyre të ndërtosh, të tillë skem, prandaj dhe them, bëje fytyrë njerëzore shtetin. Kështu e hapën fakt dhe diskutimin. Po se duhet se s'bëjmë, sa do që të bëjmë neve, sikur nuk e kuptojmë, kjo do na ndëshkojë, ne do ta ham prap. Nuk kemi, po se bëm të zgjidhje, nuk është se gjermanët e bën ka qefje. Edhe unë bie dakord ora që nuk ka ndonjë buxhet. Nuk kemi aq para sa ta bëjmë një zorë që njerëzit na qeshin. Po jo, nuk po them unë që ta bëjmë, të japin 2000. Si jap 2000 euro. Se edhe greku nuk dha sa çdo gjermani. Po dha edhe ai, madje dha edhe për turizëm. Nuk është se i plasi hap barku atit për t'i dhënë ato lekët e turizmit. Por donte të zhvillonte ekonominë. Po e kanë shtyr. Pra ne gjitha kjo. Turizmin në ekonominë greke. E gjitha kjo. E ndërtuar në këtë skemën që ti marrin në buxhetin e shtetit, nën kupton jo që të zhvillosh ekonominë, por që ti përdor unë për ato arsye që dua unë. Ky është arsye që ti po do që t'ja marrësh nëpërmjet ose gjobës ose tatimit të rritur. Nuk është synimi që ti të zhvillosh ekonominë. Pra ti i merr ato para dhe ja kalon PPP-ve. Duhet të nisesh nga morali i zbatimit të taksës, detyrimit të. Në vazhdim do i bëja një qasje se sa është eficienca e këtyre gjobave në buxhet. Pra do vendosen vërtet gjoba dhe sa mblidhen nga këto gjoba. Nga statistika të kaluara për arsye se në fakt Ministri i Financave duhet të nxirrte një analist të thoshte sa është eficienca historike e mbledhjes së gjobave ndër vite për të parë një drejt analizë po, me gjithë përfshirëse. Për shkakun ku ke dyfishuar një gjobë nëpërpara si ka reaguar. Në mungesë të këtyre nisur nga të dhëna të grumbulluara nga ana jon, rezulton që niveli i gjobave të mbledhura qoftë në vite kur ka pas gjoba të larta, qoftë në vite kur gjobat kanë vazhduar në atë rutinë të tyre, nuk ka qenë më shumë se 1/5 të gjobave të mbledhura. Pjesa tjetër. Ka qenë efektivit. Po nuk ka qenë se nuk është ky qëllimi në fakt si që zonja... i qeverive nuk mbushet buxheti me gjobave, këtë e dinë të gjithë dhe nuk ka nevojë ta komentojmë. Por ndërkohë, momenti kur zgjedh gjobën për të friksuar biznesin, ngjan me politikën e nxjerrjes së kontrollorëve der më der, të cilët çfarë bën para 4-5 vitesh? Dolën, friksuan bizneset e vogla, i përdorën për qëllime personale dhe taksë korrupsionit është një nga premtimet e mëdha e cila është një taksë, një vlerë e shtuar në barrën që ne paguajmë në çmime, se ato taksë e paguan konsumatorin, normale dhe e gëzon ai që ka detyrën publike. Ndërkohë, nisur nga gjithë qasja që ka buxheti nuk hyn në thellësitë problemeve, çdo të thotë, të hyjë në pjesën jo thjesht sociale, por të hyjë në pjesën që investimet kapitale, të cilat në fakt tashmë ai ka vënë gjithë si në ruleti ka vendosur gjithë pikët e tij në investimet kapitale dhe nuk del dot më dhe natyrshëm që s'ka çngelet shumë për pjesën sociale, por nga ana tjetër çfarë duhet ndodh? Ka ca qasje premtime programe elektorale me të cilat pensionistët nga një analizë kemi bërë përpara, premtimi që është dhënë për shembull në vitin 2009 është mbajtur pas 15 vitesh. Ky është efektiviteti i politikës sonë në respekt të pensionistëve. Nga ana tjetër do ndalesa te pjesa e diskutimeve shumë të forta që duhet ishin bërë për tatimin mbi të ardhurat. Kur do të diskutohet tatimi mbi të ardhurat, i cili duhet të jetë siç janë ato kodikët amerikan, europian, të mbushur rast pas rasti, vit pas viti dhe shtatimi më i rëndësishëm i sistemit tatimor se kap rastet individuale dhe ai duhet të jetë baza e taksimit shqiptar. Komentari i ligjit për tatimin. Se nuk diskutohet për kadastrën fiskale, e cila mban peng të ardhurat vendore dhe u kërkohet llogari pastaj atyre bashkive, thotë pse dilni me humbje. Ato normal do dalin me humbje se ti s'ke bërë detyrat e tua në strategjinë e menaxhimit. Financa publike ku të vendosësh 1 2 3 ato kolona, domethënë, dhe vetëm strategjia kush e lexon, ka thot duhet të ulim optimizmin që kemi. Optimizëm në shifra përkthehet që kemi gënjur. Nuk ka kuptim tjetër. Sigurisht, logjika ekonomike. Mungesa e realitetit në të dhëna duhet të zbresë tashmë të bëjnë politika me këmbë në tokë për të premtuar më pak, për të shkruar më pak dhe për të bërë më shumë për arsye se objektivat e larta i duke qenë të paarritshme nuk i bëjnë fare të ndjeshëm zbatuesit e tyre. Zonja Hoxha, ndërkohë regjia mund të na ndihmojë me grafikun 5 që kemi përgatitur, po më bëri përshtypje diçka që tha në fund zoti Gjokudaj. Rulet, kuptohet nuk është ruse, por është një rulet në kuptimin e shumë pengesave dhe e tha shumë qartë me shembullin e fundit. Pra, kadastrat tona ja bëjnë të pamundur pushtetit tonë vendore, edhe pse duam dëshpërueshmërisht të rrisin taksat vendore, dhe ta ku ka më mirë se pushtetit vendori i vjel taksën e pasuris, por nga mungesa e të dhënave të sakta, nuk ka çfarë të vjeli. Dhe këtu, duke blerësuar dhe kontributin në nga ka dhënë altaks,
kemi një përcaktim në kushtet kur administrata tatimore, zonja Hoxha, është dobët, pra nuk mund të themi se jemi në nivelin e administratës gjermane, jo, po do shta edhe atë italiane apo greke që janë afër nesh, dhe patronazhi politik në halkat e gjithë strukturës tatimore, është ndjeshëm, ulja e evazionit në përmjet gjobave të larta duke të shumë e vështirë. Unë do të toja dhe misioni pa mundur, por ju lutem shpjegoni juve. Realisht do jenë efektive këto gjoba të larta? Se sa efektive do jenë në zbatueshmëri dhe në vlerë reale të ndikuar në bugjetin e shtetit, mendoj që t'ia lëm kohës. Por kur sa i takon koha që të mos arrim dhe në përfundime të nxituara, sepse ju e besoni që do jenë efektive, jemi ende në draft fazën e parë të konsultimeve dhe derisa të miratohet deri në datën 28 apo 29 dhjetor të këtij viti, unë besoj që do të reflektojnë të gjitha ndryshimet. Ne po diskutojmë dhe të respektojmë për më tepër mendimin e njëri tjetrit. Efektive, se sa eficiente dhe efektive është një nismë qeveritare, mund ta gjykojmë në parim, por nuk mund ta gjykojmë asnjëherë me saktësi. Unë jam pro rregullit dhe pro marrjes së masave në mënyrë që të rritet rëndësia dhe koeficienti i zbatueshmërisë së rregullave të vendosur ndërmjet pushtetit qendror dhe pushtetit lokal, ndërmjet pushtetit qendror dhe bizneseve të çdo lloj kategorie, por ndërmjet dhe pushtetit qendror lokal dhe individëve dhe qytetarëve të tjerë. Dakor, po, më fani, taksa është, unë gjykoj që taksa do t'a japi rëndësinë e saj. Ka ardhur koha që bizneset të vetë kuptojnë, të vetë ndërgjësojnë dhe të bien dakord duke zbatuar, është shumë e thjeshtë të zbatojmë këto rregullat që janë vendosur në mënyrë që të mos kalojmë në veprime apo në zbatim të taksave të larta që ka ndërmarrë qeveria në këtë Neve kemi analizuar... Kemi dhe një qytetar që nga dha diçka interesante për atë që... Neve kemi analizuar si që diti 5 bashki, ku kemi analizuar të ardhët vendore. Dhe të ardhët vendore nuk mund të zbatohen do të përshka këtë migrimit të popullësisë i cili është negativ, migrimi neto është negativ në të pak shkurë, sepse bashki, më bëjmë dhe çfarë ndodh? Mos bërja detyrave të shtëpisë, pra mos sistemimi i regjistrave civil, mos sinkronizimi i institucioneve bën që taksat vendoset, krijohen borxhe dhe këto borxhe janë edhe objekt penalizimi gjoba, se kush nuk deklaron ka gjoba dhe kështu që para se të vësh gjoba, duhet bësh detyrat e shtëpisë dhe në një mënyrë të tillë që të fitosh besimin qytetar. Ta kaq e kështu. Po, Fejzo, më një herë pas mesazheve publicitare për pjesën e tretë. Tu ne po vazhdonim diskutimet edhe jashtë kamerës, por e lam me ndërhyrjen që dëshironte Fejzo të... Inderuar kolegë, inderuar mikë, ta dëgjoj një gjë nga ata që meren me pjesë nga ekonomistët, nga profesorët, ta dëgjoj që gjoba është burim, e shikojt si burim për të ardhurave, mua më vjen të... Prarësie, gjoba është gjetje, jo zgjidhje. Pra buxhetin qeverisë dhe ata që merren me martimin dhe projektin e tyre duhet bëjnë zgjedhje. Ky vend ka nevojë për zgjedhje, për zgjidhje. Pra në lidhje me buxhetin. Gjoba është edukim dhe edukimi është diktaturë, diktim. Kurse ne kemi nevojë për kulturë, pra nëse do të themi dhe kultura është mësim, është studim. Pra nëse ne nuk e zbërthejmë filozofikisht, pra nëse nuk hartojmë, nëse ne duam qeverinë tonë, nëse duam, jemi pjesë kësaj shërbim, duhet i themi se cila është gjëja më e mirë. Pra po flasim një herë këtu që bjem të akord me Edi dhe me profesorin, po dhe me zonjën pedagoge, që bjem në atë që, shiko, se si duhet të hartojmë një buxhet. Pra se si duhet të gjejmë lekët për të marrë buxhet, se ku do t'i mbledhim. Pra këtë nuk po e bëjmë dot. Pa le të vim pastaj te pjesa se si po e menaxhojmë për atë që po kërkon profesori me forcë të madhe, tha disa herë. Që morë çapo japim ku jap. Patjetër, absolutisht që bjem dakord. Pra, hajde të flasim. Pra kemi ardhur kot sot. Vazhdojnë qeverit prej 30 vjetësh të qeveri me mundësinë e kalit, më jep kalin të kaloj lumin po të kokë. Jo, ne duam ura të kalojmë lumin. Nëse më jep kalin, madhe kalin sot dhe hodha kalin ta ktheva prap. Kjo është më jep kalin, vëm te bizneset, u marrim ca lek, u japim PPP diçka tjetër, kaluam lumin, nuk bëm zgjidhje. A do të ndërtojmë ur dhe të ndërtosh ura, do të thotë kesh jetë. Pra kjo është ajo që nuk më pëlqen në këtë buxhet. Si në këmbë vështrimin tim, zgjidhje ta kalojmë të krizë atë momente, të gjejmë ca lek dhe të kalojmë këtë fushatë elektorale. Kështu ushtymu bëm 30 vjet. Edhe me eksperiencën pak ekuestre që solli miku jon Fejzo, oti si mund ta bëjmë më njerëzore këtë buxhet? Brenda të gjitha këtyre, si thua,
kufizimeve brenda organit që kemi te këmbë. E para njëherë ndrojmë titujt. Se lam nam duke e filluar njëherë që nga job. Ne do dënojmë. S'është kjo, ne kemi vajtur kes marr më. S'ka nevojë më. Mos ta bëjmë tash idenë anekdot për treguar se si u zhvilluan gjermanët ku erdhi puna për pandemi, luftë edhe ti gjop. Më dhe, më kjo është ideja. E para një kjo. E dyta duhet filluar tek fakti që çfarë problemi do të përballesh më. Nëse ti do të bësh akoma sikur nuk ka ndodhur asnjë gjë dhe do vazhdojmë të bëjmë të njëjtat ritme të ndarjes së buxhetit, sikur se ka ndodhur edhe përpara luftës apo përpara pandemisë, ne nuk po përballim problemin. Neve thjesht po e shtym problemin. Ku i dihet se si do na vi? Madje kemi filluar dhe ta artikulojmë. Ne po mundohemi që ta mbajmë thoshe në vëzhgim. Por po çfarë masash po marrim? Pa në vëzhgim është detyra kryesore që duhet bëjë një institucion pastaj. Por duhet kishim marrë sa masa bazuar në disa analiza të caktuara, të cilat mund t'i bësh nga grupe jashtë shtet, nga jashtë qeverisë dhe brenda saj, duke të krijuar. Dhe unë vazhdoj që të synoj të them që harmonizimi dhe ndryshimi i raporteve të buxhetit ishte detyrë e këtij buxhetit, sepse e ke të justifikuar tashmë dhe për atë që çfarë neve po përballim. Sepse ndryshe nga çfarë po përball gjithë pjesa europiane, pra rritjen e çmimit të produkteve të caktuara, për shkak të luftës, ne po kemi dhe atë që gangrenën e emigrimit, derim tani e kemi parë vetëm si problem social. Tash e tutje ka një vit që e kemi ekonomik. Problemin e kemi ekonomik. Emergjencë ekonomike. I thoja para disa kohësh një miku tim biznesmen, që do vi shumë shpejt që ti do fillosh të paguash një person që do rrit te rruga në mënyrë që ti bëj kashillik këtij që ke në punë ti, që shiko, punose kam atë tjetrin atij, ato ta mbash kot. Figuron. Vetëm për ta bërë presion këtij tjetrit, sepse ata kanë filluar të bëjnë dhe e bëjnë tashmë, shumica atyre të bëjnë atë rolin e njeriu që shiko, po bëjmë gati, un po iki. I kanë ngritur në fakt. Dhe janë ngritur. Rrogat, po, bizneset dhe endes po gjenë punojës. Bashkë kemi qenë në për debate kur shumica e ekonomistëve artikulonin rendimentin si rritje të asaj. I thoja që nuk ka të bëj shumë pjesa e rendimentit në këtë përballje që neve po kemi. Të tilla me rendimentin fletë Anglia me Francën, sepse i kanë parametrat të, që duhet kontrollojnë rendimentin dhe pagat përkatëse që ti bëjnë ata drejt. Të por ne e kemi me diferencë të jashtëzakonshme këtë gjë dhe duhet ta marrim në konsiderat, ja ku erdhëm, dhe sot po përballim një problem. Dhe të mos i shpëtojmë këtit, dhe kjo gjë duhet të ballafaqohet sot në buxhet. Në buxhetin që vim, që ata e kanë shtyrë për arsye të caktuara që nuk kanë filluar që ta nxjerrin, dhe nuk janë për buxhetin pasiv. Sëse më ka ikur ajo. Momenti kur fillonim dhe thonim se nuk është rritur pagesa e papunësisë, pagesat e ndihmës ekonomike, ky ka ikur. Është ezauruar. Tashmë nuk ka më vend për këtë gjë. Ti je detyruar që të merresh me pjesën aktive të popullsisë, pra ai që merr pjesë në tregun e punës, dhe ndaj tyre duhet të fillosh edhe të tregosh një rritje të nivelit përkatës dhe me tamtame propagandistike që t'ia bësh të qartë që unë po punoj me ju. Në të kundët po nuk e përftuan, edhe sikur t'ia rrisësh, tashmë është bërë në modë, janë tre faktorë. E para është sociale, është ekonomike, është bërë dhe kulturore. Do më thënë, unë isha për arsye studimore në Kukës, dhe ti sapo që filloj intervistat përkatëse me të rinjt e zonës, ata të fillonin dhe të vendosin të gjithë marrëdhënien që kishin tashmë, jo me tregun e punës tu, po me tregun e punës në Angli. Se ma ka gjetë gjaja, se ma ka gjetë ky, jemi bërgati, ata më kanë gjetë kontratë. A ishte realiteti tyre? Pra, nuk ishte të bënde fare me këtë pjesë. Pra, ishte bërë dhe pjesë e modës. Dhe ju e dini nga ana psikologjike, në momentin kur të futet moda në mes, pastaj ti nuk ke më hapësira për ta bindur atë person. Prandaj them që jo vetëm që duhet kujdesesh në mënyrë materiale për rishpërndarje të mirë dhe të arsyeshme të buxhetit për vitin që vjen, por duhet ta nisësh që nga emri, duhet të mçefësh edhe kur e ke atë synim. Linjën që duhet heqësh dorë njëherë sepse po godet atë stres e cila është më e respektuara sot. Korrekt, ajo që mban edhe shtetin. E tham që në fillim. Por për pos kësaj, ne duhet jemi të pranushëm për njerëzit. Duhet heqim dorëma, mbas kaq 10 vjetësh e pam që nuk na funksionoi. Ajo pjesa e frikës, kush ishte ajo që largohesh nga pagesa, largohesh nga pagesa. E dyta, nuk mund të funksionosh dot sot.
në mënyrë paralele me amnistin fiskale me të tilla terminologji. Ajo që është e fundit, sa më shumë të komplikohet, të gjithë ata që merren me këtë punë, dhe është e thënur nga figurat të mëdhaja, Warren Buffett thoshte, ky lloj tatimi tha që më është bërë më të mëdhej të botës. Po, ky lloj tatimi tha më ka bërë tha që unë paguaj më pak tha se sa sekretaria ime tha. Po e ngatërrove, po fillove. Ata që janë të zotët, ata do fillojnë ta manipulojnë sistemin. Ata që janë vulnerabël, ata do fillojnë të paguajnë. Dhe do jenë viktimat e radhës. Po pa diskutim. Gjithmonë, ajo plaka që bëri Kotecin, ajo do ta hajë se po e kapi ato janë ngrendurë. Në fakt, zotin... gjithë pjesa tjetër pastaj pa. Kanë tuf me avokat, kanë tuf me financier, din të brojnë, din edhe po e kanë hapësirat e ligjit. Për të mos thënë që në shumicën e rasteve e përgatisin vet ligjin, e paraqisin dhe i kalon, siç ishte në mënyrë ekselente e parë nga të gjithë, ligji për dividendin. Ligji i qepur si me porosit. Që, po ishte i bërë. Ndërkohë që po flisim në një qytetar, na thotë, ore, me këto gjobat e larta juve do i bëni të pasur inspektorët e punësimit apo të tatimeve. Mund të ketë të drejtë, zoti? Po, natyrisht që ka të drejtë për arsye se ka një moment që të luftohet evazioni, nuk luftohet të thjesht me do që janë një farë mënyre, jo tamam, por më përkojnë tashmë me mulli një ere. Pra, çdo të thotë kjo? Do të thotë që fronti anti-evazion, lufta ndaj evazionit, duhet të jetë program kombëtar. Jo vetëm i qeverisë, por duhet të rrasi opozitën për të kaluar në një konsensus që kjo çështje nuk preket, ma ta në rotacion qeverisës, dhe një gjithë përfshirje e cila do të përfshi ata që janë të interesuar për të luftuar evazionin. Këtu kemi të bëjmë me gjithë këshilltarët fiskal që u asistojnë bizneseve, për arsye se ata janë ndihmësit më të mëdhenj dhe ulin kostot e gjithë këtij procesi, gjithë pjesën e organizatave të biznesit, atyre që janë të interesuara, urdhrat e gjithë profesionistëve, pra edhe media e cila duhet të jetë aleate. Edhe në momentin që ndërtohet një strategji e tillë, vendosen objektiva që ne do ta ulim evazionin këtë vit kaq %, duke qenë me atë që duhet të jetë i matur një përpara se s'ke ça ul kurse mat, dhe bazuar mbi këtë logjik orientohen dhe futen gjithë forcat në një rreshtim tashmë të pa diskutueshëm. Për sa i përket buxhetit, buxheti ton i mungon ajo si them fryma sociale. Dhe ne kemi krahasuar thjesht për të treguar se sa larg jemi nga vendet e Evropës Perëndimore, si ndahet aty buxheti, kuptohet. Buxheti aty ndahet pasi i kanë mbaruar një pjesë të mëdhaja të problemeve infrastrukturore, pra nuk e nisin të themi si nga fillimi, por gjithsesi infrastruktura do mbajtur në këmbë dhe ata kanë probleme të tilla, pra e kanë të paktën në raport të zërave shpenzimet buxhetit 10% më të lartë. Neve mund ta kemi diku shpenzimet e buxhetit duke futur pensione, gjithë ato sociale diku te 20% që i total shpenzimeve, ata e kanë 10% më të lartë. Çdo të thotë kjo? Për kthyer në shifra, është disa qindra milion që mund të hidheshin. Dhe natyrshëm që buxhetet e shtetit të çdo viti duhet merrin një emërtim. Pse duhet ta marrim për të mobilizuar resurset. Këtë vit do kemi buxhetin e pensioneve që mos të rrinë ti mbajmë peng pensionistët. Vit pas viti do japim nga pak që ti mbajmë të lidhur. Vitin tjetër do kemi buxhetin e industrisë, buxheti turizmit, i cili pse duhet jeti turizmit, jo për ta subvencionuar shteti, por turizmi tashmë po merr trajtën e një industrie lider në ekonominë shqiptare, për arsye se kështu po strukturohen gjithë pasuritë e paluajtshme, po gjithë orientimi pra, dashu pa dashu privati po orienton ekonominë në atë drejtim dhe tashmë gjithë këto leje resorte që janë dhënë si investime strategjike që është temë tjetër, por nuk dua ta dhe pjesa e bujqësisë e cila është e lidhur pa ngushtë pazgjithësmërisht me turizmin, janë duhet të ishin ato çfarë duhet të orientohesh. Pra, buxheti pa një emërtim i coptuar dhe me politika të tilla që vjet u vu taksa kombëtare e hirrës, si vjet u hoq, bujqësia 4 herë i ka ndryshuar ajo TVSH-s një herë, ja hoqën TVSH-n se donin ta lehtësonin, pastaj ja vendosën se donin të luftonin identifikimit, merrni kodin e fermerit. Pastaj bënë një politikë rregullatore diku për sektorin e blegtorisë që të gabuar në pjesën e grumbullimit. Peshkimi i cili thuhet do asistohet te nafta pa fermer, duhet të jesh shumë i zoti për të përfituar nga ajo në aspektin e përgatitjes dokumentacionit barra burokratike. Dhe më çorat që kanë bërë në fakt. Ndërkohë, fonde të pamjaftueshme gjysmake në një farë mënyrë e bëjnë më të dobët mbështetjen se sa e bëjnë plot për arsye se bujku mban shpresën dhe ndihma të tilla të cilat nuk janë të mirë studiuara, kuptohet që krijojnë gjithë problemet dhe natyrshëm që pastaj fillojnë edhe të kurren në vetvete për arsye se politikat duan dhe konsistencë. Konsistenca këtu ka humbur, si humbet?
vetë emërtimi i ministrive nëpër vite, kur ndryshon ka ministri që duken, zhduken apo ndryshohen, kjo tregon mungesë të një vizioni se si do të eci përpara. Nuk e një bosh të mirë fillt zhvillimi strategjik. Zonja Hoxha, ndërkohë regjia mund të ndihmoj me grafikun e 6 dhe të fundit që kemi përgatitur, sërish me këtë titull, na blem kjo robesh gjobash. Sërish një gjetje të Altax, për cilën e falenderoj, paketa fiskale 2023 kërkon që biznesi të bazojë vetëversimin, që është qasja jonë, dhe kemi pranuar gjithë dhe e besojmë realisht që do na ndihmoj më shumë se sa ajo thjesht e vetëm shkopit, në pozicionin ligjor më të mirë, por në realitet nuk të falë, e përmendëm pak parafolësit disa herë. Një gabim që mundet edhe të mos jetë domosdoshmërisht nga dëshira e qëllimshme për të që nuk është evazion, për të shpëtuar detyrimit. Unë jam e sigurt që konstatimin zotria e ka paraqitur dhe për parashtrim pranë konsultimeve dhe këshillimeve në Ministrinë e Financave dhe Ekonomisë. Do ta mendoj dy herë për këtë qeveri? Patjetër që do ta mendoj në dijenin time dhe nga eksperjenca çdo konstatim. I grupeve të rëndësishme, i drejt, apo dhe i njerëzve të mirë arsimuar, apo ekspertve të mirë integruar të fushës, unë jam e sigurt që do të reflektohet dhe do të merret parasysh. Duke u këshilluar edhe sipas hallkave përkatëse, në Ministrinë përkatëse që e ka për detyrë marrjen e mendimeve dhe zbatimin e tyre, më pas miratimin deri në buxhetin përfundimtar. E ndanin dhe juve këtë optimizëm, zotë Yusuf Bash? Qeveria do të korrigjojë ato gjëra që nuk shkojnë nga faktorët e interesit. Unë mendoj që qeveritë tona kanë gabuar se nuk janë vetë korrigjuar ose s'ka kërkuar ose s'u ka pëlqyer vetë korrigjohen. Po është në mandatin e tretë. Ky është një drejtë që të ne botës jetë arrogant në maksimum. Pra, nuk bën kështu. E ka këtë mundësi që tjetër që çdo qeveri e ka mundësinë e vet, ka të gjitha mundësitë, shanset reale për të vetë korrigjuar dhe për të bërë mirën. Por jo të bëj atë që e tha me shumë të drejtë Gjokuta, që të bëjmë, domethënë, prova. Pak shkurt se 5 minuta. Kur bëjmë prova kemi dështim, nuk bëjmë prova. Pra, duke mos patur një vizion, duke mos patur këshilltarë të duhur, duke mos patur njerëzit e duhur, të formuar specialistët e duhur, mendoj që qeveria tonë po gabon. Asnjëherë nuk është problemi, qeveria është një institucion, është i madh, por në fund fundit janë njerëzit, janë teknicienët. Me dy mendoj që teknicienët tanë nuk janë të duhur. Janë thjesht kopjues, e kam thënë disa herë këto studio. Të marrësh një paketë të gjermanik, kopjues edhe këtu original. Të mirë tjetër jo, ne kemi tjetër statur, kemi tjetër ndryshim. Kemi ka një orë në studio dhe shikoj sa probleme me. Nuk mund të kopjojmë dot një vend. Kemi ndryshe, kemi të tjera burime të ardhurash, kemi të tjera burime, kemi tjetër ndërgjegjësim, kemi tjetër potencial. Ai është i konsoliduar si biznes ka 300, 500 vjet, 200 vjet, minimum 100 vjet. Kurse ne jemi konsoliduar si biznes, ne kërkojmë, shkon te pronari i thoi që shkaj të thotë si konsotri, a ke lek se mend kanë vet. Kupton? Kështu thotë kryeministri. Ora më gjej lek thotë se mend kanë vet. S'bëhet. Oti, ti ke qenë në nivellet vendimarëse të larta të qeverisë sonë dhe ke kontribuar realisht, sinqerisht të vlerësoj, por të ishe sot pjesë e debatit të paketës fiskale 2023 në një nga komisionet e kuvendit. Për çfarë do të këshilloje, do të propozoje të ndryshoje kjo paketë? Unë fillova me fytyrën dhe duhet të ngjerë. Ta mbarosh aty. Po jo, jemi prapë në të njëjtën. Pa ju larguar dhe pyetjes, është shqetësuese. Dhe më thënë, në qëfëse, sa do të marrësh ekspert? Dhe unë them që nuk jam shumë dhe akord, ka ekspert në për institucion. Ka akoma administrata jonë? Ka. Edhe me rjedhjet që ka ndodhë. Ka ekspert një, dhe e din edhe kur s'kanë se kush është eksperti për katës. Nëse ti nuk ke vizionin, ti natyrisht nuk e për ta pyetur atë ekspertin. Qoftë ky brenda, apo qoftë jashtë. Dhe gjithë e dinë që zotëria është eksperti asaj pune. Po kur nuk më dua se e kam darë mëndjen se ku do të vete, kam një tjetër vizion, natyrisht që bëjë si kur e nuk e di kushe. Dhe pastaj nuk e konsiderojnë. Të bije në vëmëndjen e të gjithë, ato që e kemi parë gjithë. Kur na u desh për arsye politike, bëm një super ministri të punës dhe çështjeve sociale, si kurse nuk ishte ndodhur kur në jetë. E mbani mend në fillim në 2013, u bë një super. Dhe u morën kompetenca nga Ministria e Arsimit, u morën arsimi profesional, u bashkangjit kësaj, u morën dhe kompetencat e rinis nga Ministria e Kulturës në atë kohë, për të bërë një dhe nuk ishte vizioni për zhvilluar tregun e punës, apo për të zbutur problemet sociale. Jo, vizioni ishte që t'i jep një personalitet ati personi që do t'a bërë një kryetar bashkije. Pasi e mbyllëm këtë, e shkrim fare.
Nuk ekziston më si... Së ekziston më. Tani, ty të duket se këtë gjë nuk e dinin ekspertët, e din, por nuk të kam më në referne, thanë në atë kohë. Pse nuk është kjo? Me dy fjalë, thuhet kështu. Ministria e Financave dhe Ministri i Financave, në hierarkin e një qeverie, vjen direkt mbas kryeministrit. Pavarësisht e ka apo se ka atë emrin zëvendës kryeministrit. Por nga rëndësia, të gjithë e dimë. Sigurisht buxheti është i përcaktuar shumë. Po çdo gjë. Pak shkurt mos flasim. Kja japi më mundësinë pra, të tjera. Nga ky këndvështrimi, ti ti bashkangjitesh aty ca drejtori të punësimit apo të çështjeve të arsimit profesional, Ministrisë Financave as i bin meni. Ky është vizioni që ti kishe për tregun e punës dhe këtë gjë ne sot po e vuajmë. E njëjta gjë me çështjet sociale, ja kaluam Ministrisë së Shëndetësisë. Ministri gigante në problematikat që ajo ka dhe ajo çfarë duhet përballoj, i tham, merru dhe me çështjet e ndihmës ekonomike. Shkoni shikoni se çfarë përqindje, vëmendje kanë strukturat përkatëse pranë kësaj. Pra nuk ke vizionin. Në këndvështrimin tim nuk është vizioni përkatës që të përballojmë këtë gjë. Pastaj vim tek faktet që vim kur ndajmë, prandaj dhe vemi 3 herë, 4 herë me si quhen ato me amendamentet që kalojmë në mes të vitit. Akte normative. Më sakt akoma. Pse? Sepse kur kemi bërë, vëmendjen kryesore e kemi tek ato llokmat e mëdha që i marrin nëpërmjet PPP-ve të ndryshme, nuk po i hy faktit të korrupsionit apo jo. Por llokmës dhe këtyre vetëm kur shikojmë që na kanë ngelur shumë mbrapa dhe është bërë shumë problem, vetëm atëherë fillojmë me akte normative, bëjmë në një korrigjim të caktuar ose kur bëhet problem, sikur se dalin disa që dorën nëpër protesta. Por nuk e ke si vizion që ta zhvillosh atë. Unë po them që të bëhemi Gjermania e viteve 60, që ndërtoi për herë të parë shtetin social. Sa ata kishin kulturën përkatëse të tyre. Ne nuk na kushtozojmë, domun vi tek kushtet specifike që ka një vend i caktuar dhe ato duhet marrë në konsiderat. Por ne nuk mund ta marrim, mos marrim sot në konsiderat faktin që ne jemi nga vendet me pabarazinë më të madhe në Evropë. Kjo është vërtet. Sot studimi i fundit është koeficienti Gini është më i lartë. Do ta vazhdojmë këtë gjë ne. E vazhdojmë. Se në fakt unë nuk i vë faj qytetarit. Ai është hero që ikën në emigracion, por nuk është hero që të ndërtoi të ngrej dorën kundër shtetit dhe ai bën zgjidhjen përkatëse dhe ikën. Këtë lloj gjëje ne duhet ta marrim në konsiderat, të paktën të bijmë dakord aq sa që mundemi ne, pastaj nëse dikujt nuk i bën përshtypje, do mos ta bëj përshtypje po. Zonja Hoxha, ti ishit juve për të këshilluar qeverinë kur diskutohen paketa fiskale. Çfarë do ti këshillonit që të ndryshonte nga ajo që keni parë? I kam të qenësishme. Dy janë kategoritë kryesore që unë do të vazhdoj të mëshoj deri në fund mendimin tim. Është pjesa shumë e rëndësishme e bujqësisë dhe agrobujqësisë shqiptare, të cilët gjithmonë kanë nevojë për vëmendje. Nëse nuk do të jetë i zhvilluar ai sektor dhe nuk do të ketë gjithmonë për krahin e shtetit, jo vetëm në raste krizash, atëherë jo vetëm që nuk do të zhvillohet, por do të ngelet dhe pjesa që nëse konsiderohet se do të merrnim të ardhura të rëndësishme për të folur për vitin 2024 ndoshta, për një buxhet që ka gjeneruar akoma më shumë të ardhura nga ky sektor, edhe duke ju dhënë kontribute, prapë nuk janë asnjëherë të mjaftueshme. Me gjithë rëndësinë që i është dhënë zhvillimit të kanaleve kulluese apo naftës pa taksa apo të gjithë benefiteve të tjera, subvencionimit, të uljes, përjashtimit nga TVSH-ja dhe gjithë të tjerat nuk janë asnjëherë të mjaftueshme sepse qytetarin dhe fshatarin në fush është ai fundori i cili prek indirekt kriza globale dhe ai zotri me produktin bujqësor që ka në fushën e tij nuk e kupton dot se sa herë ndryshon buxhetin qeveria apo se si ndryshojnë kushtet ekonomiko-financiare dhe sociale të vendit tonë të diktuara dhe nga ato në rajon dhe në Europë. Kërkohet një vëmendje shumë e veçantë nëse duam që ta zhvillojmë këtë sektor dhe të përfitojmë të ardhurat, jo të japim të ardhurat dhe të qëndrojë në vend numëro. Një pjesë tjetër shumë rëndësishme është tatimi i vlerën e shtuar për bukën. Pse them bukën? Po, regjia, ju lutem tabelën e dytë, sepse është pikërisht disa nga idetë që edhe juve, ju falenderoj, i keni dhënë. Nëse është e mundur, ju lutem,
Lufta Rusi-Ukrainë për teritor, lufta geopolitike që faktorët që ndikuan më shumë ishin ato ekonomik dhe na kanë prekur të gjithën, është heqja e të VSH-s për të gjithë këtë kategori shumë të rëndësishme të prodhuesve. Jo më larg se javën e kaluar, në Europë kjo kategori shumë e rëndësishme e prekur nga çmimet e larta të energjisë elektrike, çmimet e larta të lëndëve të para për prodhimin e bukës ka dalë në protesta, në mënyrë që të mos ndeshemi dhe ne së shpejti me mbylljen e këtyre bizneseve të vogla, po qoftë të pastitërive që kanë të njëjtën fushë veprimtarie, duhet t'i përjashtojmë nga TVSH-ja. Pasi është një nga produktet bazë dhe është një nga faktorët kryesor rritja e çmimit të grurit dhe si rrjedhoi bukës e kompensuar dhe me rritjen e çmimit të energjisë elektrike. Këtë do të rekomandoja. Se dhe gjukutoj, duhet të përfundoj me ju. Atere, unë dhe thosha që ky muaj i konsultimit publik duhet të ishte qeveria me një analizë të detajuar sektoriale për të parë performancën e shpenzimeve bugjetore dhe administrata fiskale, tatimore, doganore, përfshi këtu dhe parandalimin e pastrimit parave, për të qenë njësoj si që ndodhë me fushatet elektorale të na prezentoj me qasje shteruse, gjithë problematikat e mbartura ndër vite nga organizatat, po marë fermeret, po marë të gjithë, për t'i dhënë një përgjigje qoftë dhe opozitës me fakte që kjo gjë bëhet apo s'bëhet për arsye se e mban xhepi buxhetit apo se mban, dhe kjo është një formë llogaridhënie dhe një autokritikë e fortë për arsye se ne kemi nevojë, ajo që e thamë të drejtë, të bëj autokritik qeveria. Autokritika gjithmonë është e shëndosh, por autokritik për çdo ditë në televizor nuk i del boja duke bërë autokritik për arsye se bëhet me shëndetshme qeverisja dhe rikthehet besimi publiku, i cili në vetvete ka pasaj dhe probleme pasoja të tilla të lëvizjeve. Zoti Sulka, Zoti Gjokutaj, Zoti Subashi, Zoti Hoxha, faleminderit që ishit me ne sot. Faleminderit. Në Ekopolitik. Faleminderit. Faleminderit. Të nderuar televizikues, ju faleminderit që na ndoqët dhe miru pashim takimet e ardhshme.